Dy të rinj janë vrarë në një incident me armë zjarri mbrëmjen e së mërkurës në qytetin e Klinës. Ngjarja tragjike ka tronditur Klinën, ndërsa policia ka arrestuar personin i cili dyshohet se është dorasi i aktit. Drejtori rajonal i policisë Shaban Shala ka konfirmuar detaje rreth rastit, duke deklaruar se viktimat janë të moshës 20 dhe 21 vjeç. Kur kemi arritur në vendngjarje, kemi gjetur një viktim aty dhe i dyshuari kishte ikur. Si pasoje kësaj, kemi një person që nuk ishte shenja jetë dhe një tjetër që ka ndruar jetë rrugës për në spitalin rajonal të Pejës, pasi nuk ka mundur të përballoj plagët, tha Shala. A i duke ju referuar informacioneve para prake, tregoi se bëhet fjalë për 4-5 gjuajtje me armë zjarri. Ndërko, prokuroria Said Egashi ka deklaruar se ende nuk dihen motivet që quan në këtë akt të rënd. Rasti është tragjik pasi ka marrë jetën e dy personave të rinj. Detajet ende nuk i kemi, por jemi në proces të mbledhjes së provave dhe ekzaminimit të vendit të ngjarjes, tha Egashi. Ajo shtoi se trupat e viktimave janë dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë për obduksion. I dyshuari, edhe ai i moshës së re, është arrestuar fal punës së shpejtë të policisë, përfundoi Egashi. Ndërkaq raportohet se i dyshuari për vrasjen e dy fish në Klinë është djali i ish kandidatit të LDK-s për kryetar të Klinës, Besim Hoti.